I dërguari I posaçëm I Bashkimit Evropian për bisedimet Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, fillon sot vizitën tradicionale në Prishtinë. Prej nga më pas do të shkojë në Beograd në një përpjekje për rifillimin e bisedimeve ndërmjet të dyja palëve, më njëherë pas formimit të qeverisë së re të Kosovës. Bisedimet pushuan në vjeshtin e vitit të kaluar për shkak të zgjedhjeve në Kosovë që mbajtën më 14 shkurt. Zyrtarët e Bashkimit Evropian që presin rifillimin e tyre pas themelimit të institucioneve të reja të Kosovës janë shprehur të shqetësuar me deklarimet e kryetarit të lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti lidhur me bisedimet që nuk do të jenë përparësi punës së tij. Analistët në Prishtinë thonë se qeveria ashme e Kosovës duhet të mësojë nga ngjecit e qeverive të kaluara në procesin e bisedimeve dhe duhet të çojë përpara temat që janë në interes të vendit. Kjo qeveri I ka numrat, e ka legitimitetin, e ka forcën politike që ndoshta qeveritë e tjera nuk e kanë pasur dhe kjo është një plus, kjo është një avantaz shtesë për këtë qeveri që të shtyhet përpara më fuqishëm në këtë proces, gjithmonë duke pasur parasysh interesat e shtetit dhe disa tema të cilat nuk negociohen. Prandaj duke ditur që jemi tani, kemi një qeveri të re, nuk ka një presion siç ishte në administratën e kaluar amerikane me zotin ambasadorin Grenell, duhet që të kemi një qartësim të procesit, po dhe një pozicionim të qartë të Kosovës. Kjo nuk do të thotë që ne duhet të ndalim dialogun, por ne duhet të shohim atë si një proces afatgjatë dhe ta planifikojmë se të tillë, jo duke u planifikuar hap pas hapi dhe duke dalë diçka e re pra ad hoc dhe duke vepruar në drejtim. Analistët thonë që qeveria ashme duhet të ketë një platformë për mënyrën e zhvillimit të bisedimeve të ashme me Serbinë dhe nuk presin që ato të vazhdojnë një lloj sikurse nga qeveria pararense. Nuk mund presim që ajo të vazhdojë aty ku ka mbetur, me diskutimin pra tema fundit ka qenë të drejtat pronësore që janë diskutuar dhe nuk mund presim që qeveria Kurti me një herë tani do futet brenda atij procesi ta diskutojë atë. Është më së prishme që kjo qeveri do të reformatojë atë, t'ia jap atë dorën e vet, të ta bëj këtë patjetër në diskutim edhe me zotin Lajçak. Një qasje e bashkëdyzuar, BE dhe SHBA, dhe një qasje strukturuar e Kosovës, ka shri këtyre dy superfuqive, do të krijonte një incentiv të re në dialog për Kosovën, por edhe Kosova duhet të krijojë si pozicioni, se që të qetë tema për parë dhe ndoshta të kërkojnë edhe ndonjë afat, por ndonjë tim të saktuar, por ndonjë marveshën që nuk është zbatuar nga pola sërbe, dhe të mos jemi gjithmonë ne ata në defanziv, ku vihemi në kritik për mos zbatimin e marveshëve të saktuara. Shtetet e Bashkuara, që janë mbështetëset kryesore të pavarësisë së Kosovës, në disa raste ditëve të fundit theksuan se mbështesin bisedimet Kosovë-Serbi të mundësuara nga Bashkimi Evropian dhe presin një marrëveshje gjithëpërfshirëse normalizimi që do të qënte në njëje të ndërsjellë. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.